Afde. Om ik. Op daar jij focus. En die is ook al zei. Jullie om zijn komt. En je hoort het altijd zo het mij kwee meer. En doe ik het in dit stier. Je moet de loge te malen op oren. Sjus mij aan niets. Sjus mij al zo om ik. Doe dat. Naar waar. Neem die uit de droom. Mi hanno si spirito in cianit. E le... Ci usciamo con tutti i miei derut. E non cammiet a rama io con qualsiasi che ne esce in più di arma. C'è mai ci che di lì te vorrei di sa di pa peggi te dori da e di sa di pa Fuek! Wat fuek! Evila, let's go, hè? Bob! Waar moet je, Bob? Zeg het orde! Wat zou wel? Quina, je hebt pas gekeken. Ik ben op op. Ja, dat is hier zo, je hebt altijd rijd. Kerst me blijven in een paar Kinees gaan, dat is gaat op ik pas. En dan heb ik het zieker, maar je hebt je voet, en dan heb je het rond. En dan heb je het voet, je hebt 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 het voet, Bob, ti c'è per te, dica. Forte un tacchia. Non puoi lasciare spazio. Io sto sciattino, sei via mora, lì. Ho un gruio, te. Ho un museo. Dai, ti sciattino. Ho un favore, lì è spazio via mora. Ho un gruio. Vai, vai. Ehi, ho metto io a sciogliarci anni in certo cogito. Ho avuto a zippies. E ci credo un caffè, c'è l'udisca. Gira. Ciega che la pizza di olio o cucciolina e poi e bruce le. Io e voi. Pascia, caterci d'opet. Cucco. Buone sexeve di tierna nese non sa oti. Piri piri e non sa questo. Ci to viola. Mi sem... Ciuscia voi, nuk di odoi ai fucs. Tieten, se one ne pecam e due som jetene api per ta. Veç unë e kisha thonë put, letë ja këthen fuga dopin. Mëre, o myta ty për dit, unë guju unë me thonë në sop që 30 e gjertë sahat. E kom avru veshë një qiner, e kom e lutë, neshna të babë gjyshave, të stëri gjyshave, dhe zdo me një ati qa një në sop. Si me shti e një zak, ajo ty po e tjil, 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 kjo ha, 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 të paru kot, nuk delë qeni, me vera. Nuk di qysh me abo, ata njestra nora non vin, qysh abo e tybën di. Nora non vin, a? Pa. Misen, hajle e daft, unë jam daja i fukën, si jam iku jetë, edhe në për një për des, tybët që të në bërë bashkëve ty më kje. Po, miku i mjerë duhet në të të shtira, o avdi. Po ti e rrës, që po thue? Ti e din që une i luftë si më kam. Pa. Ku në Serbije e din që akun ka vatë. Po zharri ke bo. Po i ta pisa qohë është i jekit, për i daki. O, ta hunë kësha loqëkën për i qështë. O, ju po qa ndyja në herë. Zotë ju po. Na ty të po qëmë. Thank you.
Erdhe ninjat. Kush erdhe njësh? Ninjat, zeu bo, Livalli. Me qka janë ata? Fal ninjat e nomës. Ninjat po vinë të zil. Ha? Veç për zilën që të janë. Kush meqna? Qa ta mes ninjat? Abdur. Vajnë përse. Ti e doja i buks. E vërdet. U jam baba i ti. U pasha shpirtin e nëmës, për tërka të qitove, dhe me bo vaki e me dole. Unë, se që të përkruar shpirtin a i qenë e me atë varë gjugje, dali bëjë mamë. E njëse mas njësër kë varat mi me to, njëfim thët, babgjyë është imi ka rrejdojtë. E vërdejtë. Kështu që ti e dojtë. Ty t'i bje, tush. A vëdush, ty t'i bje, del, me rëvesh me ta thuj, është na nuk e na doshtë, se i na ku për mëslimonk, jenë doshtë, jenë morë vetë, na se nuk di, një co buk jau jepim. Jo, bujnë për ajerë, bënë një për ajerë. Pa i thëmë bë bura në s'kem fajtë qika me gjotë të duhen. Qa kom faju na, vëdo shë qashtë të përëtën fajti. O, misim po nuk e di. E kom një reqë po shpijtë pleshnëm. E kom një. Mirë. S'ko vjojnë. O, misim po nuk e di gjuhën. Qa ki me di, ta vëdo shë, ju në oza. E qikës juj, u në oza gjoni tonë, gjesh qikës tuj. Fak. Kjo punë, këmorë ka pak. O, kry, nuk jena konas, na, Kada lole hësh bëllë dëmbura, unë ozë a thuj, fak, kjo pun ka marrë kapak. Qaq. Haj. Me zemër për e që. Që shpër në kom se ju bëjë? Haj. O puna marrë dhe bura. Haj, a di presim në mëna. Mi se kini arrë dhe bura. Haj, jaj. Misen, Abdush. Misen, Amrzat. Përkon, Abdush. Zëtë i lashë. Përkon, Abdush. Abdush, qatë kanë bu, ovlo. Misen. Qatë kanë bu, ovlo. Ku misen, qka ishin që ta ninjat? Ku që asë shkje, qka ishin që ta ninjat, misen? Bëti qka misen, se përna misen. Aj, kuk. Që shtu cëllu, na? Si, vesh tërë, si vëm ka ardhë, këti. Tërë? Ata s'pët lasë veqë, akum bo, fak, unoza. Bam. Po, a? Aj, zotë të nërëj. Rejsh? Shkoj. Po, pa ti me shku që ti e kun, edhe nuk e ka rejsh. Edhe... Je burre, je patriote, edhe me ardhë pej tjera dërshave me në rrën shpija tonë aty pëndërohet. Në kërët e në kërët. Shkohën që të jënë lejën rritë e kemë për zone për të pëtilohëm kënezda, për që jau e rabdë. E rabdë që jau. Edhe rrën për jau për ne aty me në njohë. Dil! Kaldzej! Kaldzej që e konu që kë. Kaldzej. A, pisa të në njohë. Jerjes. Hajde, Rejsh. Rejsh, ajë mirë. Mi thirë këfullin. Këllin? Ty e me në thirë. Ado, në thirë këfullin. Në thirë këfullin. Shkoj me thirë. Me thirë. Kërështë i putë bëjshin lamë. Kërështë, Rejsh? E jëmë dhe e flavijen, jëmë dhe e jëmë. Më e rrë dhe linë ku këna kënë eshtë. Sa të rrë. Misen, bre. Ma bre burë. Më bre? O, misen. Rejsh, kime po që kam ju bo misin një qëtash ninjave. Lëm kam ju po ketë ninjat. Kam ju mytë misin. Ninjat, ha? Qëka pa thove? Pesha njës të fortë ishë. Jo, prese. Dhe kina ka nije për misinin, ku jën? Jën ikse, dina da kush o misini, kush ku e? Bravo, misin, bravo! Oh, that's what I'm doing! Oh, that's what I'm doing! Oh, that's what I'm doing!
Ua, pa vësh! A, që aki? Ua, pa vësh, e fuz! Ua, se këthe ja! Se këthe ja! Ua, po është familje, veç në të satë, le mbasë u knoqa! Ua, fuz!